Faleminderit shumë, absolutisht, këtë këngë vërtet e këndova për nënën time që e dua shumë. A përshëndetje të gjithëve, mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma Shqiptar, kudo që të jeni, nga të që të jeni. Ja ku jemi bashkë këtu në spektaklin tuaj, këtu në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur në Odeon, në Radio Televizionin 21. E si çdo javë, mundohemi të sjellim më të bukurën, më të mirën për ju, për ne. Nga se, si spektatori në sallë, ashtu edhe telespektatori që na ndjek gjithandej, dhe ne së bashku të gjithë, jemi autor dhe kreator të një spektakli të bukur, që quhet Odeon, që lidhet gjenetikisht me odën shqiptare, me teatrin botëror, që e ka gjenezën pikrisht te Odeoni, te Odeoni pelazgjik e ilirik.
E do të kemi shumë çka, do të kemi humor, do të kemi këngë, do të kemi mysafir tepër të veçantë. Por çka është më e rëndësishmja, gjithmonë pa humbur kohë, le të falenderojmë nga zemra ata që janë suportu juni fuqishëm, e mbështetja ju në mirë, nga se jemi bashkë, jemi të gjithë pra thash autor dhe kreator, si sponsorët tanë që janë mbështetja jonë, e mirë, suportu juni fuqishëm, edhe ju të gjithë një armatë të tërë e përbëjmë në realizimin e një spektakli të gjithë. Le falenderojmë nga zemra Studio Bellan, që të deset gjdo javë për grimin, ondulimin, pregaditjen e artistëve tuaj, që të bëhen shëmbëlimi i mirë nga skena. Sigurisht, këtu pa tjetër falenderojmë sponsorin tonë, General, që pëndërton një qytet në qytet, këtu shumë afër qendrës, park, rezidencë, një kompani vendore, që ju mundëson që të bëheni me kul mbi kuk, pa problemin më të vogël, nga se ofron forma dhe mundësi të ndryshme, qoftë kreditimi e, qoftë participimi e, po shkove, te Berisha Group nuk mbetesh pa banesë. Sponsorin General, Berisha Group Prishtinë. E, në ndorë të kitit tue, do të vazhdoj me spektaklin tonë, me humor, do të vi, Dada Hyr! O, na e më! Hajde mirë se erdhe! Po, qysh jeni, bre, një mirë! Mirë ju falim derit, qysh jeti? Mirë, mo, mo, qysh jeni, na e? Qysh, me fletore, me lapse, me... Hajde pëse, ata më t'kallë t'u pëse. Mo, që të më kanë orë gjinja, ja, kom njës me boshenime, na shtadi ku ure bëtaj, na i liber edhe me shkrujt, budalakit e grove, burave, njerëzve në përgjithësi. Besëm. Apropo kësaj, e di që Einstein i thëtë, njerëzit inteligent i zgjedhin problemet. Po. Njerëzit e mençur i anashkalojnë, ikun prej tyre. Po. Budalt i krijojnë. Prandaj, sa është e çuditshme që kjo botë ka shumë probleme. Besëm që do të krijojnë. O, na e më thirja, o, kënë shikja, tha. Që? O, e dada, po, që shumë lelë. Fëjta mos ka falu që ke jo pa të thirë, dhe në kështu. Ja, ja, të edhin që gjithmonë, dhe shka. E mirë, bol. Te unë e përdet, po më vjekes më të kalëzu, se pi vjenë mas të i që veç po flasë për halka, për te. Po, boj fjallë, dhe në kështu. Kërru është pe i tine, ti në rru, boj fjallë. A ju kom thonë, unë nuk flasë, kur, pa, kon 40 vjetë. E, ma shumë se 40 vjetë. Pe dimë, po për qëta unë e vi këtu. Fol, pra, jeti. Ma mirë në orë, këtu me fulla, shiqore, se bizje në përvesh. E, valoj, po. Po, normal. Ashtë të vërtit, ha? Po, thiri ka i shikja, tha, Dada Hyr, tha, po vje, tha, me pikofe, se i kom lidhë, tha, këjtë, kom shilokit, tha, dhe dhe këllige të punë, se këjtë, ash, po, mëre, po, vi, pse, jo, që shënë ven, tu që uva, shkova, ne, një me shpesh në mlidhë në të salon, adin, o që a i njëti salon e këjtë, në mlidhëm, po, diqysh, për shambull, herën e kalume, edhe që në mlidhë, në konë pak ma qkep, ta është diqysh ma të mlidhë. Atë ma të mlidhë, që që? Ma të mlidhë, kem diqysh, po, shumë interesant, mirë kem të mlidhë. Me konë këtë në herë, adin, këshin thonë, jenë anabijat, adin, po, shqep, ma mirë dëndësu, kështë në. Po, dhe, që, me se thashu në ty u folë për dore, gjysën mërita me u folë, o, na e më s'kom ditë sanë, veç kur kanë hi policia, pap, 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 na veç që na ko qitë kejtë, banese e hasbis, na veç që na nalë, jo, një katë ma nalë, kur ata na falnit, dojle në ta, na mas tyne, mulle me këqyrë, hëgjëm qa, s'o botashe, ha, s'kishim një ta me flejtë, na e më pa e morë veç a u bu, kur qysh, kur po shkojna, na e mu, na e mu, ajo hasbija ka blesë qëtë, mi arrujt banesën prej hojnave. Po? Tjë një hojna, tja ka në vjetë qenin. E pas ka arrujt mirë? Po, o, keshë, keshë, nej se u këthim. Na e qashtu të keshë, tash, kur u olëm aty, tja njës në ato gratë, bete, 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 i këqyra, i këqyra. Tash, me kon i mirë të mysin. Me koni keqë të lukësin, me pos bisht të apresin, mës me pos të nxjesin. Ata, kesh e kesh e tash në qatë harqë kishe na si kur të kesh, si të boha i gore të kalëzë probleme. Po thëta e kësh i kesh që shke të kesh, ha, tha burria ma peti pit, po vjen shpe. Unë e veq e këqyra, tha bile bashkë për onë, tha kur erë t'ja boj,
a peti pita plus me nik pucën kom. Tha e vish kur unor, më ka mirë mama. Un jam e përhitura. E përhitura? Po dhe ajt, tash aja shoqavet. Tha kanë thonë, tha, që burat inteligent janë bashkë shërt shumë të mirë dhe me kiksojnë adin lupë. Po. Tash, jo, lu, që ka jem, me të kanë rejtë. Tash se burat inteligent nuk martohen heqë. Po dhe ka vjetë, këra e njën atë. O, që lezoj, tha horoskopin temë. Po na ndërkoj një atë dy që atje veç, bici, që shone, veç ma hypshin atë farë kanorin, apetit. Ty lezej tha horoskopin tim për sot dhe për këqim. Në horoskopin tim po thot, që do të vjen një buri pasur, të kujdeset për mu, i cili do të më mbulej me lule. Kërë asho që avet, oj budalit, ta është pronori i varezave. Ka gja humori zigra mos, ha? Po, të livore, kër një qike re aty, ajo të kështë, kuku, tha që kallë dhe qam ka ndodhë mu, na haqë, më leti ima e vësra, mos më ndodhë kur gjo. Tha e thira frajirin tem, dja i thash, zamëra po vjenë sonë të me bujtë, se babi nuk mundët me në anëzonë, se ka pëlky komën e veç e ratë për rrët. Thash, po, e ma buni jo zamër sënë vi, se po më dhem shumë, qaj veni ku e ka pëlky baba jo të komën kur ma ka hi. Shtek tash ajo njona në thonë, Pishë tash, jo dy ata ka mundësi tash me folë nda mi unë imi u marrë vesh. Kura, e i tha po palidhe, thash, shka me lidhje, palidhje që të kërejt jeni për mu qplue. A, thash, që të e folë. Tha, po kjo shu që e më tha shtatë zone, thash, ani për hajët. Po tha, unë e pepës me kënje shtatë zone, kur ti asë doshër nuk i. Kura, akshët, a i po është zotin. Tha, kur të hajsh pasol, tha, e din bashkë për i cilës kukër të kopin porta. A shë që aja e me aja të shkeshe, une e që ata e kom shenu këtu se zbën me haru. Aja të u kojtë për nusën, e kje që po ma bë kështu, e kështu, e kështu. Ta ja kom shkryt ta një poezi, ta dhe ja ledzova. Ta shë ha ledzo, ta që ta ty dhe ta fali, një me ma fali, që të këqërë që shë ka shkryt poezin. Që hë nuse nga krevati, hajde bëne, kafën gati. Dil tash në bëdhe buk, mësë ri veç në Facebook. Kemi punë në përshpi, mësë ri veç shtrit. Kortja ka rasa ja. Moje gojen për të them, mësë në zirë vetës problem. Se të bëj për spital, nga Facebooku unë nuk dalë. Po në vetë atë kafe e mësën bë mu me lafe. Lafe. Na kesh, e kesh, e kesh, dishëm tu kesh, kur ato apet në vesht, vidje, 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 jetë tu bona nervëz, vidje ka këbë, hej! Ato të nalën, nga një mirë. Në ferë ka vend për të gjithë. Nuk keni nevoj me bu garë, ka qëtë ashpër, me të regu se cili është maj poshtër se tjetëri. Këta e ka thonë, dost jam Dostojevski. A kështë gjithë dhe kanë posa? A kështë të një gjithë dhe kanë posa?